Pavarësisht urdhrit policor për të mos vazhduar tutje, këta fermer depërtuan tutje për të shkuar deri afër Ministrisë së Bujqësisë, atje ku e lanë të protestojnë. Më pas në shenjë paknaqësie nisën derdhjen e Qumshtit, të cilin thonë se s'patën ku ta shesin, me që qumshtoria Vita është mbyllur përkohësisht. Përveç oborrit, zorrën e drejtonin edhe kahdera e ministrisë që e udhëheq Armend Muja. Ditët e fundit, blegtorët janë ankuar se nuk po kanë ku ta shesin Qumshtin për shkak të mbylljes së përkohshme të fabrikës Vita. Ju bëj thirrje sa më parë ministrit të bujqësisë, AUV-it, të dalin me rezultate ato të cilat i kanë gjetë për prezencën e qumshtit plun, që nuk ka qumsh plun. Edhe këta e di që nuk ka qumsh plun. Le dalin me rezultat sa më parë. Edhe për analizat e qumshtit Vita, i duhet me javë analiza me da rezultati. Por shoqata e prodhuesve të Qumshtit adresoi edhe ankesa të mëhershme. Tash një vit trokasin në përdyrët e shtetit, duke njoftuar ministrit për kace, lidhur me gjendjen e krijuar në këtë sektor dhe duke kërkuar të mirën masa që garantojnë investime dhe siguritë të produkteve tona, që të kemi konkurencë të barabartë dhe jo importe me çmime të subvencionuara nga Serbia, Bosnia, Maqedonia, Veriut dhe i tërë regioni. Më pas, ministri në detyrë i bujqësisë Armend Muja i thirrën në takim përfaqësuesit e protestuesve. Pas diskutimeve me dyert të mbyllura, palët ranë dakord. Nga qumshtoria u zotua që nga sonte do të filloj grumbullimi i qumshtit të freskët prej fermerëve për arsye të korrekcisë, domethënë u arrit një marrëveshje e përbashkët e përkohshme. Arsyeja e vonesës për këto rezultate është sepse nuk është mbyllje vetëm qumshtyra Vita, mosat janë marrë edhe në shumë qumshtore tjera, dhe për shkak të specifikave të analizave që do të bëhen këto produkte, ne po shpresojmë që këto rezultate do t'i kemi sa më shpejt. Pas inspektimit javën e kaluar nga Agjencia e Ushqimit, kanë thënë se fabrika e qumshtit Vita ka shkelur vendimin me të cilin ndalohet përdorimi i qumshtit pluhur, vajit të palmës, hirrës dhe përbërësve të tjerë në fabrikat për përpunimin e qumshtit. Megjithatë, nga AUV kanë theksuar se gjetjet përfundimtare do të bëhen publike vetëm pas përfundimit të analizave laboratorike. Ndërsa nga fabrika Vita kanë treguar se bordi ka vendosur pezullimin e përkohshëm të grumbullimit të qumshtit, duke kërkuar që rezultatet laboratorike të publikohen sa më shpejt për të sqaruar situatën.